Mirë se erdhe Ragep. Knaqësi me të pas mysafir në podcast. Mirë se gjeta, faleminderit vetë. A mujte më përcil këtë ndeshën e Rabin Krasniqit që e pat stash para një muji? Po, pak e kom pa nuk kom ujtë krejt me këshyrë, se më kom shumë me punë në zonën, por e kom pa pak një pjesë e kom pa, pak e kom kuptu që e kam bot pa drejtë, po... Po, që të deshtë adhone me këshyra, mëse ki pa edhe te për fillimit, se më kom pa... Po, e kom pa pjesë, nuk kom ujtë me pa krejtë mesin, por e kom pa pjesë, edhe e kom pa që e kam bo pa drejtësi. Po, dhe mu që ashtu mu dok pak, po, o petë, adin, nuk më isha asë një herë më ullë edhe me shprej të aman mendimin tem, se edhe une e kom këshyrë vesh prej rundit tëtë, se që ashtë gatë mërë me gjetë, me thonë ku me këshyrë, ai mbriti dhe në tetin rëndëbër. Dëqysh, një hajgare të nësi e bona, dhe së smusha për një me më shprejat, mendimin tem, të një hajgare si e bona me njerëvi që anisin mu kap njerë, se ju mbo te për të ndishëm, edhe të një mbo eksperta bu në Facebook, jo vishë në sport, po në krejt lamit. Ta po duna me të kujdes, abdin, kur po komentoj, ose kur po du me shprejme në dhe më temin. Së komentu. Po, dhe mas miri, bur. Sonte besa, sonte nuk dija e pave, në Beograd, ky bokseri i Shqipnis, Alban Beqiri, e fitoj një ndeshe kundër Panamezit edhe u kvalifiku për gjysëm finale në kampionat botnor në boks. Po, e kish pa qit, e pa është vetëm për mes Facebookut. Interesant. Nuk kom zonë në kom punë, nuk kom ujtë me pa, por mirë. A si ku shkojnë shtetat për parë. Qysh jo, tashinja në gjysëm finale, për shprej më rasin edhe mi auru fitoren, edhe ati edhe krejt klubit. Po, i shala. Për urojmë sukses në gjysëm finale. Qa me bo, qysh kalut në gara në tëtori, man? Na, gara të ana mirë kemi kalu, kemi marë, njoni e ka marë bendin e parë dhe dy i ka marë bendin e dytë. Suedi i bjen kampionat Suedisë. Njëra prej garuzë o konë qika e me, Leona, ajo e murë vendin e dytë. Klubi juj, pas ka marë me veti, dhe me thonë një të arit e dytë argenta. Po, kjo argenta i ka taku vajzës tonë, njona pitër. Po, vajzës time, Leones pak, është pak interesant se në qatë kategori ku e kom qitë, ajo nuk është pra të kategori, e kom transferu kategori ma të rëndë me bokserë ma të vjetra mi taku, po rësuja u konë që në atë kategori të saj, kjo kretë luftat meqet që i ka pas i ka fitu, po në zonësja tjetër cilën e kom pas, nuk ka pas konkurente për ta. Mm. Edhe në konë që dy kategori me hyp, edhe jo më duft tash mi jam mëcu asena në zonësës tjetër, mi jam mëcu për me marë vendin e parë, edhe Leonën e kom transferu në kategori matrot, me matë vjetër. Edhe po, erë në finale, ajo ke pak maj mirë për 3 pike mujti, edhe upi, por për mu është knatësi që ka marrë pjesë, ka pas guxim me do ndërin, nuk është letë me do ndërin, nuk guxon gjithë kush me ypë ndërin, por kemi kohë, shqyqër, edhe i marim tjetër në. Po, halo është e re, ka vakt për gara tjera, në gjithë sësi. Pra, dalimi mes trenerave që ne i kene përjetu në Kosovë, me rezultatin qëfare të edhe do tjerë ju mbo, është që nata me ditë. Thonë, që ta mërmendja, me ndonë që eksperienca që ki pas në Kosovë, ndërsa të ka gdhend një trener që jesot, ku vjen shambull fjalla të kjo vendimi që ki marë, ku ki jep shambull prioritet në zonësës tonë dhe në vend qikës, të e pas parasysh që shkan bo dalime, kërë fjalla të përzgjedhja e garuzva të jetë na. Uf, ma ki bo një pytje shumë, në vasë më këthi, po fakt është, dalimi mes neve na që jeni trener, unë nuk jam fakt trener i ri, që jam që trener që 14 vjetë,
si trener kryesor. I ri me mosh. Po, i ri me mosh kështu. Trener kryesor jam që 7 vjet. Po, dallime kam bërë shumë për ata, mundohena une me kon korrekt edhe ata cilët mundohen edhe ushtrohen me jap mundësinë me të përtu. Po, e kom bo ato, pak edhe pse o konë qika e me, nuk besoj t'i kusht tjetër që e kish bo, se bojnë njerës pak galavere, po mundohena edhe mos me marrë në përgoj, me thonë qëre që e ka mundësu kjo vëtëm fëmiz vetë, edhe jom kur këthena mbrapë, neve në kanë bërë shumë padrejtësi, në mirë ndërtajmë kone dhe vetë që në kanë bërë shumë padrejtësi trenerat e asaj kohë, dhe kom thonë që kur unë nuk kom rënë atë një bërë. Prej gabimet cilat e kanë bërë ata, unë kom su diqka. Pas ka pas, të më thonë, efekt ajo eksperienca që e ki pas atje? Po, qështjo, edhe ta na trajnimet këtu edhe njëri mundohet me kon tash këtu. A kanë trajnime, a ka trajnime për trenera në Kosovë? Trenerat nuk e di, a shkojnë në për nuk trajnime? Nuk e di tash, por në atë kohë nuk ka pas. Atër o kohë një dhe është i diktatur dhe kret 100 vjetë, diqaj, të na i kemi përqajmë u zjedhe, qdo vjetë. Qdo vjetë zgjidhe është trener kryesor, në më thonë për rolet trener i kryesor. E atëre... Votojnë, do me thonë, bëhet një farë bordi aty, edhe po, mandena votojnë njerës për me bëhet kush është kryetar. Rolet e mi, ajo, unë jam nën kryetar i klubit, edhe jam treneri kryesor, edhe kom përgjësi për gara. Po. Vitin e kalum jam kohën nën kryetar, treneri kryesor, edhe arkator. Si vjetë jam qëto rolet tjere, kom nën kryetar, treneri kryesor, edhe tërgjecë për gara. Sa mira. Edhe të nëjë kom trenera tjerë që i ka rolit tjera. Dhe me thonë puna po ndajka. Po të nëjë ndajt. Nuk është njoni më konë si diktatur. Jo. Mundët me konë vitin tjetër unë mos më zgjith, edhe pëse është klub jam, na i kemi du të më votu. Po që 7 vjetë jëmë unë të zgjith. Ti që 7 vjetë je trener, që sa vjetë jetë u marrë me sport boxe? 7 vjetë jëmë trener kryesor, po. Që 14 vjetë jëmë trener, me boxe u marrë qysh për mosë është 10 vjeqare. Po, se si boxeru në gjopë bukur ka erë, qysh për kohës kur ki ushtru në parkë madhë atë? Para, qysh para luftës në nëndzihën. Qa është? Ndiku në dhe të, ty të mojë me ndiku në dhe të 5, në të 6, unë e kom fillu diku 93. Që atërë. A të përqenë ma shumë më konë trenera bokser? Qëra, din qysh. Si bokser, mirë është... nuk është që s'jo më dhe aktiv, tash në njeri më bëhet aktiv, por më koha, kur bëhet koha, edhe tana njeri ka qef edhe me mësu dikon tjetër. Unë e pak këm pas të fatë këtë që më koni lëndu, edhe nuk këm mujtë me dëpërtu, me shku ma të tje. E për atë arsye, falimderit Zotit, që më ka jepë, se badjohova mundet me qëllu dikush bukser i mirë, por jo trener i mirë. Po. Por këm pas kësi fati, këm dyat. Edhe këm qenë bukser i mirë, edhe trener, i mirë, ku kom rezultat shumë për i klubit tëmë, një nëzgjith kampiona disa vjetë, disa herë. Edhe kështu që ata cilë dinë, njohin boksin, e dinë sa ka kapacitet, sa e mi aftë në klami. Por, diqysh, deri para se mi bo 25 vjetë karjerë, në kur nuk më thonë që di, se njeri gjdo herë avansohet, por kur pikalojshë në mas 25 jetë, ta shikon bo 27, muj me thonë që jam profesionist për këtë jami. 27 vjetë në sport i ki, dhe me thonë që merës me boks, po, karierë.
Jo, se te kështu i ki një 36-7, që atu e në dika, bashkë? Ku 25. E përmendë lëndimin, këthehem ma vonë të lëndimi o petë, dërsa më të vetë, konde kështë veçu si trener që më ndonë që ka mujtë mi u jep formë të mirë bokserave në rengë dhe jashtë ringit? Apo më ndonë prej... Apo më ndonë prej krejtë Kosovës, apo më ndonë prej klubit boksit përja ku kom ushtruar? Po më ndoj prej që atëmve që ti ki pas të bëj me ta. Okej. Njërë i ndërta është indjerë, është Zjadin Ravna. Ka qeni trener i hatashëm, ku Zjadin Ravna ka ushtru gjyshje, ka qeni zanë si gjyshje të. Edhe në basandena, që muj me vequ, që oko një trener i dalume dhe është, edhe shumë gjyna që nuk është aktiv në prestacionin e Kosovës, Bekim Muqa. A është një meshtri madhë, është shumë gjyna që nuk është aktiv. Dhe më thonë, a i është aktiv e ka klubin e krejt, por nuk është me reprezentu shtetit. Shumë gjyna. Samra? Nuk kanë meshtër matë madhë. Sa interesant, a? Edhe unë për Bekën pajtona me ty se Beka është bukur mjeshtër i fort. Po. Beka është një mjeshtër i madhë. Ata mërmendja Ragip që kanë ditë me të këshilu për me tjep vullnet diqysh për me jetës për para. Trenerat në asaj kohë, jo, nuk kanë ditë me komunikë. Jo, nuk kanë ditë me na, si bokser kërë më konë, nuk kanë ditë me na trajtu, nuk kanë ditë me na me nga pregadit. Fizikisht nga kam pregadit dhe edikur, por nga kemi pas në vërë, unë e tash për shambu dhe shot tashtu në du të me pregadit boksene, edhe fizikisht, edhe psikisht. Se edhe psikisht ka lu në rol të ma. A jetë u fol tash për atë kohën para luftës, kur nuk je konë, dhe me thonë në zonë si Zjadinit? Po, në kohën e para luftës, në kohën e para luftës nga ka ushtru Senat Hajdari. Më thonë Senadi, edhe Tulla një trener tjere, dhe o kur për fatë kështë nuk e di emnin që shëka, për Tulli kanë thonë. Edhe për tana kërsit i lufta, nuk, kënë trener i mirë, për nuk e di. Tash për shumë kërë e bëj, unë e krasimi na, që shemi na sot, me atë ko, jo, nuk jo kënë. Kom shumë respekt malë për ta, por kom qefë me thonë të vërtetë. Jënë konë ma ndryshe, dhe me thonë, jënë konë pak ma të fokusumë në diçka tjetër, jënë konë të fokusumë në fizikisht me të përgadit. Ma, nuk kanë ditë qëtë, por që me bërë, nuk ka shumë njerës që s'kanë ditë, trajnime tjera në konë, nuk konë lufta, nuk konë para luftës, nuk konë shtirë, nuk konë letë, por mirë që kanë jënë konë aktiv, ka guxu me majtë klubë, se nuk konë edhe problem me mbajtë para luftës klubë. Klubi Voxit Pea, kom problem. Qëfar programe e për cilë në jo tash këtu në këtë në klub tondin, përshamë për me përgadit një bokser? Në varë tash përshamë të cilat gara, se veqohën gara, përshamë, janë, ka ndoj gara që është ma interesante, se përshamë kampionatës që e disë, unë mundonë aty me e maksimumi, ta në thiret King of the Ring, për shambull. Edhe ajo për mu shumë në rasi. Ajo garë, po masandina ka dhe këtu garë atjera që mbohen, mundet të shmbaret njëre, që shoshtë mundet me që vëjtë tofë. Qëka janë ma konkret, për shambull, hapa që i ndërmerë ti për me përgadit një boksar? Tu njës, për shambull, prej ushqimit, tu njës prej mënyrës ushtrimit, suplemente, a përdorin suplemente boksera tu? Trajtimin për ushqim, qërën atash me krasun që e di, është një nuk krasot me kohën ta, a na këtu hajmë ndrysh, atje kemi hungë ndrysh. Jo, është përthë me krasu, bashkë për më interesan, mënyra qësh i qasën e ushtrimeve. Po, për shambull, unë e kom kujdes shumë me kilash, vagën e mbaj afer, i këshyri kujdes në me kilash,
atëre shihet, edhe shihet, vrehet, në ftyrë, vrehet, kur nuk kanë mirë, nuk flanë mirë. Tanë na pak edhe komunikojmë, flasim, atë kupton me nxans, me buksert, që ndryshmërinë dhe të me kontrolu. Po, atërët e na nuk... Ka dalim shumë, por na e kemi plan programi e pregaditjeve, ushimit, nësë është në nëvojshme, na e kemi kandodhë që kemi kontaktu dhe me mjekë dhe me psikolog, për me taku, me trajtu. Unë e di që krejtë sportistat, kër afrohet pak afate i gareve, sa do që ki ushtru, diqysh, tonë kanë një trem. Tonë kanë. Është në çfarë mënyre, a punon në chat form për mjau hek dron, për me hi ata në rrugë. Çka bën për shembull për mjau hek dron aty? Tash varet tash ka individ për individit. Po. Nuk mundet të njëjtin sam një ton secilit. Duhet e njëjtë person. Se unë mundona me qenë sa më afër, unë ata cilë t'i dojtë që kanë me buksu. Dhe më thonë, periudin kër ushtrojmë na për me buksu, dhe më thonë, unë jam veç me qëta, nuk mirë na me tjetër. Vetëm ata, dhe më thonë, e në gjo mirë personi, edhe e di që shmerë frym, e di që funksionat. Disa njerës kanë nevoj me folë, disa nuk dojmë me folë shumë. Varet prej individit, varet prej... Nuk i trajtojmë, për shambull, na, adin, unë e di për shambull neve në kam piskate, në kam bua adin njërë të keqe, njërë të vrasht, për mundu është pak një për dhe moral, edhe me spigua, edhe me thonë që na e me pregatit shumë për qëtë gare, edhe na kena me fitu bashkë, edhe pëhim, këton një njërat që... Jo pak ma të butë, pak ma së e deshtë, avdhen, dishysh. Po, një du me ta kalzu, e kom një dëshmitar, një shok tjetërin, Mendin, cilin e përshëndes, edhe isha unë në Kosovë, edhe kish Leona me buksu, por i ra me një djallë, edhe unë e akceptovë. Me buksu me një djallë, edhe unë e thash okej, okay, në telefon thash okej, okay, e akceptu. Edhe, thash unë e pata folë, me to e pata folë, bënë qëto, që e mi pregatit. Po më thirë, këtë treneri tjetër, me tijas po më thirë në telefon, unë isha në Kosovë, edhe po më thotë, a du me folë me Leona? Thash, jo, e këmë kryu në me ta. Ne imi marrë vesh që ka me bërë. Edhe tha, është pak tutë. Ka nevoj me folë. Edhe ka pa në telefon, babë, që është ti ki pregatit, ne e në pregatit, ki është tru, nuk ka kushtet mund, ti e ma e mirë, e ki teknikin e mirë, edhe hinë, rrinkë, edhe du me ma kalzu medalje në artë. Edhe u hi, papapapap, ka buksu, edhe kur më thire me kamerë, për ma bëm medalje. Edhe, a i mendi dhe ke ku që shjetë, dhe zemër, që shasit. Po, e disha në shështë të pregadit me, papa, unë e disha që na ushtrojmë, është shumë e pregadit me. Fati se në është se talentin e ka temin e temperamentin e nënë zërë. Nënën e ka shumë të urtë, me pagua okay. Mune, bon, ma... Paska pas fata. Po, që ajo është mirë, se është e urtë kështë të shumë, por për në rengë është shumë mirë. O shumë pozitive, kur të mija i merë ato... i merr vetë të mirat prej së cili prej dy prindve, për shembull, më të mirën piteje dhe më të mirën prej nanës, edhe bëhet diçka, më thonë, në nivel krejt tjetër. Pak edhe çështja. Pak edhe çështja e principit. Po, neve edhe na jemi mundu vet, jemi mundu shumë vet në atë kohë, për shembull, ti vet ke ushtru ti vet, edhe na jemi mundu nuk në kanë jetë, qatë shumë sa ju jepin nasë të njëve. Me të kalëzu i stash, më basi u lidhëm për qysh mjau hek dronë, dhe me thonë këtë në luftetarve para se me hi në gara, ishë një klub në Amerikë, edhe
piqejke luftetarët e vet ose garus të vet në një klinik në Meksik. Edhe aty pi ekspozojshin të një farë paraziti që pi bëjke për mos mutut. A ki ndi ndë njerë për taksoplazmozën? A mos ka ramë ndi? Jo. Ok, po ta të regoj. Në basi që emisioni nuk është edhe për thmi, atëre mundu me forë shlirë se e kena edhe pa dorëza. Qëre, taksoplazmoza është një parazit që rritet, me thonë, në sistemin e tretjes të macat. Me thonë, macat, kure bojnë shuren ose nevojnë, apo din të madhen kure bojnë, atëhere qaj parazit shkepet, edhe zakonisht ju shkon mive. Mit, kure marin qatë parazit, janë nisin me shfaqin ndjenja seksuale ndaj macës. Aj parazitin tru ju hinë dhe janë nisë mi mashtru ato, me thonë, ju fryhen topat mive edhe ju rrim viagra të lelte, apo dhe kanë qef mu afru sa ma afer të maca, sa i paraziti i mashtron qashtot, me thonë, dere sa vin një pik, ku mini i sulmon maca, të me thonë, vish për mi hongër maca, ata gjithë qysh, puna që i paraziti o pet me hin trupt macës edhe për me shku qaty ku e ka vendin, se qaty rritet aj. Zakonisht për këti parazitit, zdjet ka ra me ndi, kur janë për shembol gratë shtatë zana që ja u bojnë me pas kujdes më spendajt nga të urinës macave, kështot është pikrisht shkaku i qiti parazitit, se kjo të tërbon, atë në bosh si qartum, nuk ki tut për kurkujna dhe je në gjendje, vish më shkatru dikon. Qaj ekip, që tash e kam pa që në Meksik të i qu ata garus të vetë, të i ekspozu ndaj qitina për mi tranu krejt, kur dalin rinkë për më bëhë trend. So, s'pja preferoj kurkujna, ose bëni si ajë mini. Lëndimet në klub, Ragep, që shi trajton, e di që se sportist lëndohet, edhe ose në gara, po, ose në gara, ose ndodhe dhe gjatë treningi, qembul, a keni ekip mjekësor t'jujen, apo kërën një gara që dhe në ekipi mjekësor prej organizatorve? Për fatë mirë, unë e klub jam, e kemi mjekën e kemi në klub, edhe kom kryetaret klubit, edhe është trenere, edhe është mjekë. Në thotë specialiste është kirurgjisë, edhe ajo i trajton shumë herë kur kemi bolë ndime, ajo në ka ndimu fati është i ani, ajo është edhe në federat boksit, është mjekja ma e madhe e mjekve në federat boksit, edhe kështu që kom fatë pëse kom atë njeri ofër edhe në ka ndimu shumë herë. Edhe mu ka ndimu shumë herë, kur jam lëndu se une pak nuk ri rahat, ushtroj, po i sparingje, lëndona, edhe kështu që shumë herë nuk ka gjindë. Edhe... Në basi anë jesëm tash me forë edhe për lëndime, po këthejmë pak të ajo ma herët që e përmendës edhe te kini lëndim në dorë, që sa je lëndu edhe që që ki gjendin tash? I lëndum, jam prej luft mas luftës, edhe tana... A e lëndu para luftës, lëndimi të ka shfaqë në bas luftës, a e lëndu në bas luftës? Po di mirë me thonë, mas luftës ka fillu shumë u shfaqë. Mas luftës ka fillu mu shfaqë tepër. Qka u konë shkaktare që e ki lëndu dorën, nëse mëj me dvetë? Tash, më shumë interesant, Petro, se këtë temë kur nuk e kom diskutu. Edhe kur s'ka gudu kur kush asë ma qelë. Por në e natë ka përshnicës bure, e mora raskirata, tash. Po, okej. Por fati, jo tash, fati është që në këtu në Suedi, kom taku njerës të mirë, edhe i kom kuptu dosende, edhe trajtimi mjekësor, edhe jo komunikon me psikologë, edhe i kupton, e shë botë ndrysh. Atje poshtë nuk kem ditë,
rreth ju komunikesh edhe njerëz që kanë trajtuar pak si. Edhe ta na që po mpyt pra për lëndimin piçkafet. Është interesant se në atë kohë a i kipa kur ndodhë diçka mundush mi a gjytë topin, mi a lënë fajin se cilit se, se dikuj tjetër. Po. Edhe i kom pas disa që komendu për i që të që asaj pune, por gati më kënë të imon që of njerës, nuk u kuna jo. Më bas andena, më bas trajtimit në Suedi, atër o dalë, tu që o dalë prej dhunës, këmë thot mjekja eksperte, është prej dhunës. Dë më thonë, që ai vend, ku e ki lëndu, pas ka pas një farë presion i dhunën ta, që o lëndu dorë. Prej dhunës të madhe, prej dhunës të madhe, edhe e vënesë intervenimit, edhe ta na u shku, dherë të domi ma. A të kujtohet ty, a ta ka hi dikush, po mendoj, a e ki lëndu të lujta? Basë të ndjena, po mu kujtohet, ta shë nuk kem nevojme. Mu kujtohet. Okej. Jo, po thëmë kështu vishë sa për ty, adin, kështu ta adin, jo, jo. Adin vetë. Jo, jo, unë e di, Petrit, unë e di fort, cool. Fort mirë, po është pak, është pak interesant se e kom akceptu, edhe i kom këput shumë knopa. Më thonë e kom shu ato për vjetrën. Fati ka qenë që ashtut, që me bo, e di, qyshtek, fush, por që kemi që me bo. Por unë e di që shumë ajo punë, shumë sende më kanë ndalë njëtë. Më thonë më kanë ndalë boksin, ka bloku me... Edhe orkon shumë interesant që unë jëmë konë një person kështu të jëmë të reguj fort, po mrena këm pas dëpsina, edhe këm problem në atë kohë edhe me komuniku me njës, edhe me rrethin këm problem. Të kam paragjuhu po, në siguri. Qështë që? Cili okon mjekimi konkret që ta ka njepë në Kosovë, edhe qëka të kam bo këtu të na, kur e ardhë? Nëse mund është detajrë se shumë, po më interesant. Trajtimi mjekësor atje, më jem pëdat me mjekë shumë vjetë. Edhe si në Prishtinë, si në Pejë, si... Okon vetëm, okon i do të shumë, okon vetëm sa me të marë pare. Edhe më mdhime në ta njerës poshtë, tash nuk e dhe tash më mërmende që mjekët jënë mësu, lajë, mësu me bombona, mësu një jetë pare. E, ta bënd të madhe një punë, sa që ti me jetë, me shkri krejtë pasunin cilën e ki, më mundua i kishe me të shnoshtu. O ko, më trajtimi miksorë shumë i do të konë. Atëherë, ju këmë drejtu Shqipnis, në Serbi nuk kemi gëzu më shku, në Macedonia ashtu, së kemi gëzu më shku. Jemi konë blokum, edhe ju këmë drejtu Shqipnis. Qa të tanë Shqipni? Shqipni o konë interesant, para se me hidhë me të kontrolu mjeku, i duke një apave. E, po... Me zhitona. Por... Rëm dediku, dhe do ishin ata mi bo do intervenime, me një qëmim shumë vëleqëm, edhe më kujtohet i rafundit, kujtohet kërë më tha mjek, mentor Petrere, e kërë më. Edhe nëse nuk intervenon, edhe nuk bohet, ka më damtu trupi, ka më damtu, ka më dëpërtu, edhe ta na... Qysh ka me dëpërtu? Në qëfar forme? Se për lëndimit fillon mu shkri me hupë më shkri. Po? Më thonë, ra më veti dora vetëm ashtëri kur. Po, më kujtohet shumë mirë. Edhe atëra ata thëshin që ka me dëpërtu dhe të tërka. Për mu kom shumë shtirë.
e përjetu, tash po e thonë publike, edhe këto kam e falë njerës tjetë. Për mua konë shumë shtime me ka përcy këtë punë, por jëmë konë, jëmë ndu, nuk jëmë ndërzu, jëmë konë, ka herë thomë, jëmë që ditë, në qëshë këmujtë. Si i këmë gra punës, masantin, opet këmë punu, këmë vazhdu, ka pas blokada, ka pas njëri që i mendonë, së konë shtirë, së më punë i ri, njëri si i ri, ka andra shumë. Edhe shumë andra cilat i këmë pas blokada, pej se punë. Vështë do me thonë ajë tipi, me fjallë të shkurta, pas ka thonë që me bo, mësme, qka ndodhë të na, qka ka desh me të bo? Me këput. Desh, me këput dorën. Duhet me, nëse nuk më intervenoj, duhet me këput. E pra me dojë të ashti si një djali ri, më tonë mi e këpa të fjallë. Edhe ta na, më konë shtirë, se atëra dhe të shpia nuk konë pas për kraje. Edhe më konë një tip që nuk, unë edhe sot pak, që ta shpefoli me ty, por nuk hapë në ndë do detale me njerës. E këtu i kam do shta dy njerës, por një njeri që konë kalzu krejtë. Edhe, dhe thot që ajo më kanë ndimu për me mujtë sot me foli. Edhe, për ata, i shala, këta që po e thomë une, se ka shumë njerës që në të lëndu, por nuk vi më dërzu, vi më luftu, edhe e arin, ton arin atë qëllim cilin e ka pas. Kur nuk vi më dërzu, si kur nuk jëmë dërzu, edhe jë martë sot ku jëmë. A u konë që kjo, a u konë lëndimi, arsyeja kryesore pëse t'i ki pas qef me dalë jashtë? Po më ndaj me mjeku dorën. A është ndërsta njona prej arsyeve? Po, njona prej arsyeve, unë e kusë këmë pasë qëtë me dalë jashtë. Kosovën e këmë ndarë shumë, punë këmë pasë atje. Adin qysh, o konë, na kemë punu, o konë shtirë dhe atje, por që më ka shtyjë masë shumë ti, ofë konë intervenim, operimi. Tash, okay. Se na kem punu shumë, unë kom punu shumë edhe të na u dufke, se baba neve na ka punu, përson zyrtar o kom me një rogë të shtetit, në burg, një rogë të vogël, që kam me borë, shpine kemi pas të kalme, unë e kom lujtë rolin edhe të prindit, se më duft me gjallnu, me punu, edhe me ndërtu shpine, nësë kem pas shpia ku në kalme, e mi një rogë, dë burgit nuk i mujtë me ndërtu, nonas nga ka punonit. Edhe tash nga tonim i konë shkollë. Duft trekti andena, knena, duft me gjallnu. Ta në nanën tjetër o kom pak. Shtirë, se të intervenimet që rypshin këta shumë shtrajtë ka kushtu. Edhe ta në kërëm dalë këtu, edhe këtu konë të për shtirë, por e këmë pas dy intervenimet gjata, një dëmëtor, një tëtor, edhe sot është fantazi. Oke, okay. A ki halo, po më ndaj, ndinë dhimë të ndër njëherë, a diçka? Uff. Kur se manku? Val, kjo nuk është më anku, adin, po të vetë e kështu, a ndinë, se ka plot njerë që i kanë dhimë, por nuk kanë kohë në burë, adin. Po, o dhimë komo në që 22 vjetë, po kur nuk e në. Dhe me thonë, ki dhimë konstant, po... 22 vjetë, jo mësu me dhimë, në i dhimë të amdokër, si kur adin, kur ushtronë, kur ushtronë shumë... Po, se o bo kronike, tash. Po, kur ushtronë shumë, dhe me thonë... A merë farë medikamente kundër dhimë dhe ragjep? Jo. A nuk përdor kur gjo? Ki përdor në dështa për para, në basë operacionë? Ndo një herë, po. Edhe operacionin e parë, po, operacionin e dytë, jo.
Hiç. Hiç. Jam shumë i fort, psiqike dhe në... Jo. E çka bën për shembull kur të ka dhimbje të dorës a po ju shtron. Okej. Okay. Po da. Sa interesant. Sa ngu. Kur nuk je për shembull ti a ki pas klubin kur e ke operu dorën? Po. Klubin e kom pas. Klubin kur si e kom pas. Sa dit ke mungu për shembull në klub atë? Spitali më konë i shtrim, do shta 3-4 dit. Okay. Edhe si më kanë shumë për klubit, me njërë të njësit jë më shku me gips në dorë, jë më shku. Sa, so, nuk është që ku mujtë më ushtu, po me konë prezenca e më aty. Po, po. Në qyrë, më konë dikujnë ambajtë. Se kur së matë, sa më shpeta na mitë bojnë dasë më aty. Po, po. A ishin, ja kësi nishtë në qu formën, a halo ishin konë të e mbajt? Ajo kohën, pak e patën lasdrua se, por po, po të në mbas, të ku gipsin e ku pas, të ku një 6-7 javë, edhe para se me hek, ishtina me bu, një hem kujtohet, ishtina me bu me një dorë, edhe dhe arsa zbon, sa i bon një krejt, që ka me bu me një dorë, shode? Skleka. Aha, skleka. Pompa. Po, edhe që atë latë kujtohet i kom bo 75 leka me një dorë. Këta me dorë të majtë, jo me këta që jëmë bo pra që jëmë po me dorë të majtë. 75 sopë. Qa në bo jetë atë qëtët? 75 leka me një dorë, e kom një aran me bo mi bo 15 sopa, me ndonë që e ka thuj rekordin e botës. Qa që kesh fizikisht? Jo, ka i si sopa i kom bo, por atë natë nuk ku mujtë mi bo, i kom bo vesh 75. Po normal, trupi i kon jo i fort. Do me thonë, a me ndonë që kish mujtë më evitu lëndimin nëse ish mjeku me kohë? Mdoke që tha pa ma herët që po? Po, që shjo. Aty e mujtë me vequ, tash, është pak eron me thonë, por në nësot jam prind, ti e prind, përgjësia e prindit është pak. Se edhe kërë jëmë shku në për mjek, Shqipni, kërë jëmë shku, së këmë pas me veti. Më thonë nuk, pak edhe më koni personën e që i këmë marrë rrugët vetë, por të e ditë se gjendje që shokonë, o dukë dikush më shumë rapë, me ditë më shumë, edhe me panga prindë më herët. Sot dy shakon, shnosh. Sot dy shakon, dy shakon do shta një profesionist i madhë, me talentin cilë e nuk pasë. Kjo, po, fati ka dëshu, nuk kanë ditë më shumë, për fatë keqë, gjuna. Po, jo vetëm ata, po, ka shumë, so, që nuk kanë ditë, nuk kanë ditë. Trajtimi i fëmijëve në atë kohë, o kohën tjetër, sot është trajtimi tjetë, ndrysh në aso, të trajtojnë të mitrysh. Nuk kam pas kujdes, no. Nuk kam pas përgjësi. Pra ta jo më pak i prekun, e po, unë e sot i këshiloj se cilin prend që me pas kujdes, mos me bo dalime, fëmi, mi dosh të fëmi të vetë, mi undimu fëmi të vetë. Mu pak kujdes ata, me pango, pak me të shty, me thonë, hezë dush më shku, më kontrolu, me ko, i shkon të shka tjetër. Por, nuk mjetë, sot nuk mjetë zhikë për asë gjohë. Kjo ka qenë spro. E ki te i kalu, dhe me thonë. Po. Zotë është i madhë, zotë i tje edhe të mirën, por edhe të keqë. Atërë e qështë tje trajton, edhe të mirën, edhe të keqë. Në atë kohë, nuk kom ditë mirë me trajtu, fati jam është përëmanë së e di, kom taku njërës të mirë, edhe... Po ti e konë edhe i rio burë, ku këna mujtë na me ditë, përshambu qysh me trajtu një problem
kaq ndërlikum. Mas pare dush më njoft anatomin e njerët. Na era kontri, por si i ri e duf me lujt rolin e prindit e me majt, babin e nonën e familjen e mi mbaru shpia të me. Po. Apo kupton, nuk kem pas kapacitet. Edhe mos me pa pas mund, edhe mos me pa pas nevoj njeri për mi mbajt për shembull familjen, prap se prap vyn bukur shumë, më thon experience për me mujt me aqit, më thon gishtin diçkafit ose një problemit. Ma konkret për shembull te dora jote, ku e ki bash lëndu me dorën Ragip, nëse mujt me drejt. Oshtë nuk po mendoj është pjesa e poshtme, është muskli i kputum, është tetiv apo çka është? Tetiv. Disa tetiva, po një po tham nervi radial kështu. Nervi radial. Okay. Edhe ai ka dhënë tu tjert disa. Totalisht. Ai nuk ndreçet më. Nervi radial do të thon ka vdek. Është vdek total. Ku pas trajtime këtu, ai nuk ngjallet më kur. Okay. Por unë kur nuk jam dërzu, shumë interesant. Edhe sot i mbaj tri punë. Edhe në Kosovë ku punu, këtë kohë. Po për që ata je, sonë të për shambull, mësafir jam i në podcastet, nuk mundë të bashkë gjithkush më ardhë, edhe në... Je njerë interesant, unë pëse ta ngjo pak historinë, të ngjo dhe kush je, e di që ja vlenë edhe njerë sjerë me ndëgju historinë tonë, dhe se është shumë rëndësi me ditë, sa shumë ka rëndësi disciplina edhe vullneti për diçka, sidomos për jetën edhe për shëndetin, kur bëhet fjalë, duhet më konë 100% i fokusum në qatë qëllimin e fundit. Mos me lonë kur që kafe me gjujtë poshtë, e te je, me thonë, moj me thonë, shambulli maj mirë për me prezentu këtë teori. To, bravo të koftë që ki mujtë. Në gjo shumë tjerë, të unisë edhe pi vetit, isha dëshpru me njëherë. E di që me siguri edhe te e koni dëshpru, po... Qështë, me kalimin e kohës e ki gjetë forcen për me ecë për para. Për 20 vjetë në kry i kom jetu 100 vjetë. Në kohën film 100 vjetë jetë. Për 20 vjetë. Qëfar peshe e madhe. Ma herët e përmende që në Kosovë bëshin për shembull trenerat kam bo dalime kërura fjallat e përzgjedhja e garuzve atjetë na. A mendon që arsyeja që nuk të kam përfshi në gara o kom për shkak dorës? Ndoshta kam ujtë më kone arsyshme pëse nuk kanë marë në gara me një fjallë për shkak me evitu lëndimin matë madhë dhe me thonë që kështë mujtë me pas. Lëndimin, kërë kom shvaq, o kom pak interesant se në atë kohën kom pak ma temperament. Edhe nuk kanë guxu kush me qelatin. Edhe në qatë gjendje unë i ku mujtë ata, nuk kanë mujtë kush me kuptu. Edhe unë, po e thonë publikisht ash, ata e dinë që të kemi ushtru në atë kohën. Sparingje i ku mujtë një numër të madhe, dhe si në kun kategorite, në kun maj mirë se ata. Por ka pasë rastë kura i ka bo dalime, e i ka shti kushërinin e vetë kishe, dhe pëse mi konë si të njeti ka dhe vriha, dhe pja mundësin që ta shkëtina. Ato sa të kohënën kanë vetë pikë, dhe nuk... Sot, që në atë kohë, kështë amë gërë me këtu. Ndoshta o konë ma hajrë, Ragip. Pse nuk të kanë shti? Po, në basë andena, kërë bo shumë, atërë edhe nuk, edhe atërë e kom bo të rjekje vetës. Nuk dhim të dhoja.
tërë edhe puna, u duhet me punu shumë, punojshim edhe natën, punojshim atë ditën edhe natën, obligimet e shtëpis, e koni obligum, me mbarë shtëpi, nuk u konë letë, nuk, na jemi konë tri, por andra për tri nuk i kemi pas, nuk u koni fokusum me mbaru shpin. Fështiro ko. Shumë në kom pasë edhe andra tjera. Po, jem duftë andrat e mija milionash për me investu në beton. E kom dasht muziken, e ma me muzik. Me kom investu në vetë vetën. Jem duftë mi shti pare. Materialin shpin, ndërton shpin. Fështiro ko. Nuk u kon letë. Edhe koha për shambull është shumë shpejt. A din se njeri me donë, hajtë se vitin tjetër, edhe vjetë shkoj. Edhe shkoj koha, shkoj, iki. Kur vendose medalja është? Qëfar viti e dalni me? O kun 2010? Në fund viti 2007. Në fund 2007? Ua, që atërë e dalja? 2007. Me Cjocin, me Fidanin. Fidani është dalë në bas, po Fidani është dalë në bas, në bas me ndoshta një muj, dy. A di qysh? A keni pas lidhin e njëta? Jo, a e ka pas një lidhje tjetër, në kom pas një lidhje tjetër. Okej. Okay. Një më dalë në Hamstad, a është dalë në Stockholm. Ka cila on të kara medal ty? A e dalë edhe ti me atë fluksin që pa të ndalë ka Hungaria? Po. O konë interesant aty tash, pasi për qera ta, o konë shumë interesant. E mi konë 52 vetë ku e njës, pe i 52 vetë dhe vishë 2 vetë kanë kalu, krejt grupi e ra, edhe organizatorë cilë kanë marë, edhe ta e ra në bërë. Nim dhe ditë ju mbetë në Hungarina për marë. 19 dit, Ragipi, që mbet, Kaçak. Të hongër, fleta edhe klomoqa. Edhe 19 dit. Po, s'po di, mirë, njeri. E qysh dole këtë ndaj kufinës? E ku, në cilë me po mendojnë prej Hungarisë? Prej Hungarisë, po. Se që atë jo të lashe, se të na kur delë këtë ndaj, në të na mojë e të. Hungari u konë shumë interesant, një femë më ka kalu këti. Me femë, na? Një femë, një vend ku jë ndalë një shpi, në e disa dit, aty të na, e ka pas një shohë që në kom ditë me folë pak gjuhën, sërbisht, ata kanë ditë sërbisht, edhe ajo më kanë dimu, se une pa ta hub kilo shumë, kur isha unë. Una që kënë dajtë në malë, apo? Po. Ligë shumë, edhe nuk mu që me gjithë një letë një këtim, në për një gjallë. Ajo më ka, kanë di mu, edhe nuk më pas, për fatë kesh, nuk më pas me kur kontaktin ka uke me numër, me kretë, cena për ndima, cena ka qenë ku ka transferu Hungari, Austri. Në basa ndi në Austri, më konë te periodo, edhe ndalin shok të mi, i thras, shok të mi, Bisarin, edhe Bisnikin, Cambeka, vina të marin. Unë ju falenderona shumë, është shumë sakrifice madhe, është shumë, unë e sot për shumë, thomë, nuk ka qmim, që mundet me pagu, atë sakrifice në atë kohë, atë djemë, nuk kam pas në shtetësi. Gjermane. Rezikin cilin e kam bo ata, unë shumë mërkom, jom fjalit me dhe me familjarë, dhe kërë mundu me jom spegu. Dhe se unë e thësha qëre, këj person ka ndimu që shtu, pa, aj, le, qa, po jo, blesë se nuk përkupton ti se është një sen që një përgjithsi e marë, dhe shtu, me shti një person ilegalisht, në shtetë, edhe ti nuk jenë në shtetës, ti rezikon
vetëm të largu ke shtetit. Unë sot jam në shtet as vetëse di. Automatikisht. Po, po, kështu. E di çfarë rrezik është. Nuk ka çmim. Por nuk ka çmim që pa që më me pagu atë mirësi. Në kalmajt në shpe të në në basandena kanë lutë me nëjtë gjenoni nuk komorë më ndim ma mirë nështë e shkunde pa ndonë gjenoni sot vjem që e di periudat e para se po thu, se po thu ma mirë i shkunde për shambull mundal jo mi dëshplu me njerës jo mi dëshplu me njerës se këta i këm pas një rrëth këtu cilt kur vishim në Kosovë totë me fidare, kur falëshim, rajshin shumë, socialë, sa më këtë një thamë. Vishin atje, rajshin, në mashtrojshin, të ishin jo me punutin, që e di, sa po punon këtu, në 5.000 euro rogin, në tonë, në kanë manipulu, në kanë, e hukë njeri, edhe moralin për me punu, së të ke njeri edhe për mjetu atje. Hup vullneti, dhe më thonë. Hup vullneti, tu kreta, më kuptonë. E kur jo marë, tu i kom pa që na kohën para luftës, mobilet i kemi pas matë mira se këta që jenë kohën këtu. Se që ata tipa që kanë artë kanë thonë kështu e ashtu. Aje, i thë ki jëmë punëtor, jëmë shefi 30 punëtorve fabrik bicikleta me gjoger, në të punu në somehow. Më kuptonë, e jënë. Kër i marë, tu i këm pa, i këm pa sen. Po, në basë andena... A dhenë që hala ka shumë qasime? Që shjo. Ka shumë qasime që shkojnë poshtë edhe ja u japin mali njerëzve edhe i dëshprojnë shumë. Edhe njerëz të na nuk din kur gjo tjetër edhe vish provojnë non-stop vish me ikpi aty që mendojnë që qëra i tipi që au të bo. Una... Gjeneratët e reja që jemi ardhë, na jemi mundu me njëherë me hinë sistem, se na jemi konë punëtor të mëdhe edhe atje. Na edhe atje kemi mbaru, shpia. Po. Edhe jemi konë punëtor, jemi konë gjendë, se jemi konë një gjeneratë cila u dalë për luftës. Edhe kur mbjeton luftën, je shumë ma gjendës. Normal. Ka periude që njeri duhet me pas trajtim mjekësor. Unë e thamë për gjithë shqiptarë që ka nevojt me shku të psikologi. Tonë që e kanë bjetu luftë. Por na jemi ma gjohë. Më thonë, jemi ma dim, me të lëshu në malë, ty me të lëshu të gjenë rrugën din. Edhe, shambu, unë e mundona këna kur jemi ardhë në këtu, kënë fështirë se këta s'kan ditë asë gjuhën, asë kënë social. Edhe na jemi mundu me njëherë me hinë shkollë, me avancu, me gjithë punën, me hinë sistem. Edhe kemi arritë më shumë se këta. Një numër i ani kanë arritë më shumë se këta djetëri. Edhe na tashtë jemi në luft me ta. Edhe luft këtu në luft atje. E atje jemi edhe atje jemi në luft se na atëm të vërtet. A këta thonë, jo, më mësë i bësa atina, jep një bombon, jep, aty e thët, jep, beson ti mu, kuptan, nësi besa atina, edhe mu më dhime në data poshtë, që i besojnë, po... Bombon, do me thonë në të aspektin, jelen një bakshisht dvogil edhe në bom për vetë në kënë. Jelen kishe për ta, kishe për të qarosë jo në ty, kishe të dhim, edhe kishe për të mbaj, si që shfryhen, ka burë shumë që rinë me qeroja, e ka bo një kjerë me kredit, e ma në profil Facebookit, adhe në fryhet atje poshtë. E na cilë t'i kemi bo pa kushtet ma mirë, që punon që kemi arritë, na hecim për toke. Shumë t'jeshtë. Ti, unë, e Fidani, e disa tjerë, që i di që kanë arritë. Nuk është i kemi bo miliona shumë, por na kemi arritë. U krasu me këta, na jemi një 30 djetë për aty. Unë e për veti komarit në gjitha lamit, në punë, komarit me qëllë klubin të anë, kom taku njerës të mirë, kom rrethin e mirë, familjarë të mirë, të mirë, ata të cilë të kom pasë, që zionë të pa doshën, i kom këpu të konopat edhe i kom shu, kom largu, nuk më interesan. Edhe, madhë që, unë e për veti kom ndryshu shumë, dikush e merë në aspektin negativë, kusha mërë në aspektin pozitiv.
Deci, mu, kjo mënyrë tash, duket më mirë. Po, pa tjetër, pa dushim që duket më kohë më mirë. A e kohë atërë, o kohë ma, nuk e kohë, nuk me ndoj që o kohë mirë. Jemi kohën ma tegrë, jemi kohën, s'kemi ditë, më nxë dhe në vetë, më mëndu gatë. Lere shumë me thonë që të biset që përbojmë sonë të nuk ishqim ujtë me bo ma për para, të të nxoftë edhe prej ma hershë që farë temperamenti edhe e ki pasë. Kështu që... Po, Petroj. Ndryshojnë. Temperamenti, adin qysh temperamenti... Po, ajo, vendin a ka bo neve që ashtot. Neve vendin a ka bo që ashtot, se e kena pasë rrethin mas pari nuk u koni shnosh, edhe mandena nuk kanë ditë ma shumë se qaqë. Jo. Ata ndoshta me qëllim nuk i kam bo ato sende që i kam bo, po s'kan dit ma shumë më burë, s'kan dit ma mirë. Oshteron me folë, me thonë, adin, na shqiptarët jemi pak edhe paragjikus, edhe jemi shumë me maska. Jena paragjikus, Ragep, për ka arsye pse jena paragjikus, se mas pare, na nuk jena dalum për me pasë, jena t'izolum. Na nuk dim që është me mbajtë, me pa një vend që është i kulturum. Për shembull, ku funksionon ligji, ku funksionon shteti, qysh krijohen shtyllat e shtetit, ku ka kushte bazike të jetesës e tjera, atje poshtë nuk dim për ato sende. Edhe mandena, kur flet ti, kur flasun, kur flet Fidani, ai tjetri, aty më veç u shkojmë nerva, por se ata veç mendojnë që janë aty a fut pa lidhje. Po në fakt, qatojnë shtyllat kryesore që neve mas pari na kanë liru për... Na kanë hap diapazonin për me qelë ma, me pa ma lërgë. Që aty ku e përmendit që në atë kohë, ku më shtirë me bëllë që të bisedë. Fakt, Petret burë se njërë kur ma jegërë, të na shambullë si i ri, për unë për poli për vetë, si i ri burë, e duft mi këputë ondra tuja me bëllë të qka tjetër. Po, po. Më lefë me ki pasë aty, atës mundë në kush me ta hekë. Por, qërë sot, njërim, eshe botë ndrysh, eshe njëri botë ndrysh, edhe, jom në truktim që kom pasë, andre cilat kom pasë në të kohë, jom të i realizu, i kom realizu, është interesant, është vetëm një andër. Do me thonë që o kry lista, se lista vëqkon të ushtu sende tjera edhe ma shumë, kështu që unë vëqë për të propozoj me vazhdu sa të mundësh. Një send për du me të kalzu që ta shumëra në mend, në të flutëraj për kres, edhe që ta shkurukon në olimpiad për gara që në konë, edhe Majdinda dhe këto dy distrija edhe Nora. Nora Gjakovë. Që garu, edhe ja spikoj që a Leones që këtu e në të pejes, dhe i përsidhë që në garë. Po. Edhe tash shumë interesant. Edhe po më vetë, vajzë po më vetë, ku që au konë për ty dëshira jote, ma e madhe. E kom thonë që fija më konë, ondra e më konë, me marë pjesë në olimpiadë. Por u bo, i lëndu, nuk komujt me dominu fati kesh. Edhe shumë interesant, si të mi, më thot, babu në kome kona ja, e cila kome realizu andrën të vëndë. O konë shumë interesant, Petro, o konë shumë interesant me dalë një fëmi me thonë, për mu o konë si me marë pjesë, nështë aku nuk kam u bo, por o konë diçka shumë energji pozitive në mrena, ko marë. Unë e më kohën e sena nuk konë ditë ashtot me mendu. Nuk konë ditë, nuk isha ditë dikon tjetër me gëzu. Që ashtot, por... Jum përfasu. Ani, ishala mundet me mbaj qatë qështë me thonë qatë dëshirë edhe me triumfu, pse jo, sa për ty, tri herë ma shumë për vete, adem.
Po, është adin çka është interesant, se për shembull tash fëmijët me kohën tonë, na e kemi thonë diçka, po ndër nuk na kanë përkrohet, më shumë të zgjidhë. E na çka do të thojmë fëmijët tonë, na mundohem, okay, po mundohem një energji pozitiv. Ata në kanë jatë gjdo energji negative. Ton, në kohën, shambull, pse hupi vendin e parë, shika eme, e murë vendin e dytë, unë e kom përqafu, ajo më rëzit shumë, por unë e kom përqafu dhe kom thonë jëmë krenar me ty, e marim pjesën, njërën tjetër, kështë përbër. E kohën na, kur unë shku, ku i hupu, në që kom hupu, edhe njëherë më kanë rejnë shpise, pse, apo kuptonë. Të hu, dyherë duplo, njëherë në shpije dhe njëherë atjene. Eksakt, Petrit e. Jo, kështë të desh me potencu ata që jena të ndi kohën e fundit shumë lajmet mira, përsa i përket të pak të në sportit, jenë të nëzbardhë ftyren, të ju falëndëru mas pari drejtonit Kukës e sportisteve që i ka, që janë sportiste shëmbullore, ato nuk është veç merite drejtonit, po është duhet me pas njëre dhe sportistin e vetë që është, me thonë, që është, që ka vullnet për me arrit dejqë aty, e ka qëllimin e mirë, se mandena kur të ki sportistin që e ka qëllimin e mirë edhe ti si trener triumfon. Po. Është, këto sende shkojnë, dush me marë për me epa, dhe njën dy sende që është si pe, si konop, dush me ngrepi dy onëve për me mbajt drejt, se zbën një onë ma pak e një onë ma shumë se shtramnohet. Mm. So, halal ju koftë atënve. Ragip, a ki farë mesajë për fund? Mesajë, po, kisha thonë, mas pari për se cilin print. Se unë si trener dhe si print edhe mi përkra fëmijët e tyre, mos mi paraqyku, mos mi dalu, edhe në se cilin lamin, se cilin sport që dojnë ata mu marë për mi përkra, mi shti. Mos mi lonë tash po folim edhe për ata në Kosovë. Mos më lënë fëmijët më marrë me politikë, po le të mirën me sport. Se shumë herë ku shkojnë në Kosovë, është interesant që i shoh lajme të ndikojnë bashkë me fëmijë. Edhe është më interesant më marrë me fëmijët e tyre me sport dhe me përkrah. Mos më paraqyku. E dyta, trenerat ato të njëtin se me bo, që mi jep mundësi ati, ose asaj, e cila sakrifikon, mundohet, kontribon, mi jep mundësi në depërtu, se për mes trenerave të depërton, por janë edhe print ata cilë të bim dere aty, dhe të zbashku, u më ngrit, në basandena, rolin e aty në cilë të jënë të lëndu, pa malë pra së qështë farë dëllëndimit që ka. Se na i paraqykojmë shqiptarë shumë. Njërë ndërtajmë, po në dhune, i paraqykojmë dhe i si një anë shkallumë. Dhe është shumë më katë. Por, duhet mi ju ndimu. Duhet mi trajtu njërë të mirë, jo njërë të keqë, si që shi trajtonë në ato e kështu të apoj publikisht, ndo shtë ati kush kome, në shakur kome, ndi, por ata cilë jonë të lëndum, edhe ata cilë e kanë në shpinë, ndo shtë aprejken edhe e kuptojnë, që do me thojnë se është pjesë e jetës, edhe duhet më ndimu. Unë për vetë ju ndimoj, se cilit njeri,
edhe në trening, edhe fëmit nuk i doj, nuk du njejt, edhe mundon asë se cilin me ngritë sa manet. Kështu që ty, diçka tjetër nuk po e ceki, ty po të falenderona. Ragep, për mu është veç nder që ke sonë të më podcast me mu. Faleminderit. Edhe unë e kësha potencua dhe një send, për krejt ata që kanë lëndime, për krejt ata që ndihen të nashkallum, letë bohen të fort, edhe mos të mendojnë që jonë barë është njësë. Ata e njerëz krejt si kur na. Edhe një send po e cekim falë për të ndërprej. Po dhe rështë. Se mu mu kanë duft për e gjithë do vjetë deri sa e mronë njerës të përshtatu, njerës që të kuptojnë. Nuk bërë mundale dhe du të sama shumë e hullim tu. Apeli jam është që kur të takon personin i cili të kuptojnë edhe nuk paragjikojnë edhe përkrojnë. Këta tjerë du të mikput. Du të thonë me mbajtë në distancë sa më lërgë. Edhe du të me vazhdu, në shmundar. Të me thonë, merët miren edhe letë keqen anësh. Se sandët toksike nuk janë dëshirushme dhe nuk janë fitim prurëse në cilën do aspekt tjetës. Okej, okay, njerëz, që kjo ke epizoda për sonte me Ragip Karamonin e na shijem në epizodën arshme. Natën e mirë, Frede. Natën e mirë, Ragip. Natë mirë, faleminderit, natë mirë.